Klubi i voleibollit Lubotini nga Feriza e Gjaksajave është eliminuar nga gara ndërkombëtare të kupës së sfiduesve. Në përballim me klubin nga Ankaraja e Turqisë Sport Toto Ankara ka humbur me rezultat 3-0 në sete. Kjo përballje për djalmoshat tonë ka qenë tepër sfiduese, marr për bazë cilëtetin që kanë treguar nikoçerët. Sëgjasat e klubit e Lubotinit në këtë përballje kanë qenë minimale, e kanë planuar edhe drejtuesit e klubit por edhe shtabi teknik. Bilektat e parat kanë thënë se janë duke e shqyrtuar mundësinë e mosmarrjes pjesë më në këto gara pa përmirësimin e dukshëm të cilësisë së lojës. Kryetari i klubit Gazmend Hoxha por edhe kryetrajneri Arsim Lohaj e kanë vlerësuar si tepër të rëndësishme këtë përballje, duke thënë se kanë nxjerrur dallime të dukshme në karakterin e lojës. Po që niveli i klubit ton, në krahasim me nivelin e klubeve që garojnë në këto nivele, domethënë kanë dallim, kanë diferencë të madhe dhe ne do ta rishqyrtojmë më njëherë pjesëmarrjen tonë në gara ndërkombëtare për vitet e ardhshme. Meqenëse nuk kemi ndonjë mundësi më të madhe financiare, nuk kemi ndonjë përbëmje të përforcim të madh në klub, ndoshta ne do të pauzojmë për disa vite në pjesëmarrjen gara ndërkombëtare, sepse nuk ja vlen të shpenzojmë kot, derisa nuk kemi një ekip cilësore që mund garoj apo të paktën të jetë më afërt në gara në këto ekipet niveli ndërkombëtar. Po ne unë munduam të japim maksimumin në këto dy ndeshje. Në këtë ndeshjen e dytë kemi qenë të ndikuar pa pasusin. Mirë po me këta gjem të ri, kemi munduar të tregojmë një lojë solide, se duke ditur që është mosha mësatore e tyre është mjaft e ri dhe nuk kam prit më shumë prej tyre. Mësohet se synimet e klubit janë ripërtritja e klubit me lojtar vendor, por edhe fuqizimi i akademisë së klubit. Kjo në funksion të përforcimit të klubit me lojtar cilësor nga vendi. Planet tona afatgjate ne i kemi para 3-4 vitesh. Edhe vitin që shkoi ne kemi themeluar një ekip dytë, që quhet ekipi apo klubi Lubotinë Junior, në cilin ngarojnë çunat tonë që dalin nga shkolla e voleybollit të ekipit ton, pa klubin ton. Edhe ne dal nga dalëtyn e pjevam hapsirë, edhe në ekipin e parë edhe në Lubotinin këtë që pëlluan sot. Fakt ju e keni po që gjysma ekipës ishte sot ishte letar 3, të mon produkti akademisë son, edhe ne shpesojmë që të ardhmen edhe me ndojnë përfërcim nga jashtë, po edhe me këta quna që do dole nga klubi jonë, besë që do ta kemi një ekip konkurent në vitit të arshme. Planet tona janë tila që ne dal nga dalë të zhvillojme, të po të ngrisme letar nga vetë klubi jonë, e ndoshta me një përfërcim apo dy nga jashtë të jemi konkurrent me ekipe tjera. Po pse jo do të kemi përfërcime? Ne shpresojmë që ligji me sponsorizimin e sportit do të implementohet ashtu siç është para pa nga fillimi i këtij vitit që vjen, 2020. Kështu kanë qenë premtimet e Ministrisë së Kulturës, së Rinisë së Sportit, po ashtu edhe të Ministrisë së Financave dhe ne shpresojmë që sponsorët tonë do të na mbështesin në të ardhmen. Sepse pa ndihmën e tyre, pa pritjen e tyre ne nuk do të ishim këtu. Pasi ta përfundojmë këtë kupën e federatës, duhet të bëjmë disa ndryshime dhe shpresojmë të ta gjejmë një ndërtim të kryesisë së klubit që këto ndryshime të jenë për të mirë, sepse duke marrë parasysh ekipi është i stërvitur dhe duhet patjetër ndryshime. Tashmë pas këtij eliminimi, klubi i voleybollit Lubotini gjatë kësaj jave pritet të kthehet sfidave vendore. Në fundjavë do të jetë pjesë e sfidës për Kupën e Kosovës.